Sot e falenderoj prezencën e kujtohet Hysni Mucoti, i cili në kohën e ka vizitu këtu në zyrën e OVL-s të UÇK-s Diga në Klin. Njëkohësisht falenderoj Abdyl Krasniqin, e falenderoj Ragip Ibriqin dhe Besart Goshin, të cilët kanë shprej dëshirë dhe mos besorti me të unë një punim e mi adhuru kujtohet të organizatës Ajdin Bolec dhe organizatës veteranët të Diga në Klin. I falenderojmë shumë për kohën që kanë gjetë, për mundësinë që kanë ardhur, por njëkohësisht edhe për kontributin që kanë dhënë. Unë kisha ftuar zotin Besart Goshi, që të merr fjalën dhe të na tregon për punimin të cilën e ka bërë. Faleminderit. Jo vetë, faleminderit juve të pranueshme. Për mua është kënaqësi të jem sot këtu në mesin tuaj, në mesin e këtë luftëtarë të Ushtrisë Perëndimtare të Kosovës, në mesin e ju që pa kontributin tuaj nëse të s'kisha mujtë më ardhë lirë që të nglinë, dhe s'kisha mujtë asune me punu asë një punim, asë për asë një dëshmorë tjetër. Kështu që për mua është ndërë dhe knasësi të punoj për njerës si kryetari Ajdin Bola. Unë do të mundu në gjithmonë punoj për ata njerës që kam dhënë kontribut për lirin që e gëzojnë nësat. Prezenca e hyqësit e boni madhështore këtë nej edhe këtë event. Se punimin e këmë punune, jo vetëm për Bacen Hajden, përthonë Bacen Hajden, se i kodër vjetë para me e shumë, po mundu në gjithë mund punej për ata njerës që kanë dhonë kontribut për lirinë e Kosovës, kështu është knatësi për mund punej për njerësit. Unë si shenj falenderimi dhe respekti për kontributin e dhonë për liri, unë e këmë punu një punim, sa do i vogël, po ka që pota mundësi, edhe do t'jem gjithë mund mirë njerës dhe falenderus njerës e si ti, Bacen Hajden. është një punim punë dore, është figura Bacen Hajden gjatë kohës luftës, edhe këtu në fund që nën Liria ka amen, Ajdin Bola, ishë një kusoti, Liria ka amen gjithë luftetarët u shri që në darë të përë. Respekt. Unë e faleminderoj Besin shumë, kjo për mua është një dhuratë ma e smungshme deri tani se kam marrë për jetën time. Faleminderoj Snijen, kryetarin e veteranëve, kryetarin Abdylin, Ragip Ibriqin, një shok i para luftës, i luftës dhe mbas luftës, edhe gjithë stafin që në orë, kënë gjithë kuë në orë. Besi është e ka bo një punë të mëllë, falemderit Bes, kjo dhe tjetë shenja ma e shmush me një jetën teme që e ka marrë për juve, falemderit respekt për juve, është kam gjithë mund, falemderit Besi.